shëruar gjithmas zonja dhe zotri, poet, shkrimtar, ju në safir, të geografisë shqiptare dhe të asaj botërore. Jemi ne pjesën e dytë në vazhdim të këtij manifestimi, takime ndërkombëtare letrare Zemër Shkreli, dhe si pas agendës e kemi promovimin e librit të gazetarit, publicistit, Enkel Demit, do sot e kemi librin Flama të Tom Kuka, apo Tim Kuka, që është atë majarë. Dragi uqesnici, nastavljamo sa drugim delom ove manifestacije, promocija knjiga Flama, novinara pisa Tom Kuka, alias Enkel Demi. Në vazhdem, kolegja nga këshilli organizativ, profesoresha Kasi. Ntelja Kasi, do të jetë ajo që do të moderoj këtë ngjarje të rëndësishme. Thank you. Dear friends, honorary guests, thank you for your participation and we are really grateful to be here in PEA again in this very important meetings and literary writers meetings at Zemër Shkreli for this year 2021. In such difficult situations and conditions, we hopefully are waiting for this time to be full of joy and happiness. And we really are happy because we are with each other. We are very grateful to have amongst us the journalist Enkel Demi, who is a writer. And his name as a writer is Tom Kuka. So we have two people at the same time, Enkel Demi and Tom Kuka, the author. We have four books indeed, but we'll start from the final one, which is Calamity. Të nderuar miq, kolegë, shkrimtar, kemi kënaqësinë dhe privilegjin që të shihemi nga afër përsëri në këto takime ndërkombëtare letrare të Zemër Shkreli dhe të jemi të gëzuar që kemi fatin të takohemi së bashku të jemi. Por në ditën e sotme kemi privilegjin të kemi midis nesh shkrimtarin Tom Kuka ose gazetarin Enkel Demi, që është një gjendje e dyfishte e njeriu në plotësimin e vet të qenies identitare mbushur me kulturë dhe letërsi, për të folur jo thjesht për katër librat, por për romanin e fundit, të fundit për këtë vit, Flamën, i cili pati fatin t'i përcjell letërsisë shqipe, një vepër të jashtëzakonshme, këtë e themi me bindje nga gjykimet e kritikës, sepse ndërkohë është libri që Shqipërinë e dërgon në Bashkimin Evropian në Bruksel si libri i çmimit evropian për letërsinë për vitin 2021. Ne patëm një takim në Tiranë para dy netësh me fëmijë shkrimtarësh, studiuesish, dhe ishte le të themi prezantimi i parë për publikun shqiptar, por prezantimi më i rëndësishëm për Enkelin është ky i PEJ-s, pra e këtyre takimeve, sepse po ndërry pak lidhja e tij organike njerëzore e qenies identitare me Kosovën, me këto anë tonat, është shumë më e thellë dhe emocionale se sa ajo lidhja e zakonshme që ne kemi me Tiranën te Idrinit, andaj ka Shqipëria londineza. Do të lasum. Po, një gazetar flet, kur shkrimtari hesht, e marrë fjallën. E kuptova. Mirë ngjesh dhe njerë, nuk do flas në anglisht, pra mos u shqetësoni. Besoj se pjesa më e madhe më kupton. Është e vërtet që kam një ndjesi të veçantë që gjendem sot këtu në PEJ dhe pikërisht duke shfrytzuar këtë aktivitet të jashtëzakonshëm me emrin shumë të madh të Zemër Shkrelit, që në një farë mënyrë na bën hije, që jam këtu për të prezantu ose për t'ju paraqit librat e mi, veçanërisht librin e fundit Flama.
Ky libër ju sjell Tiranën e 100 vjetëve përpara, e cila në mënyrë metaforike është e ngujuar nga një smundje, nga një flamë e vërtet. Dhe pikërisht njerëzit janë duke luftu me vdekjen, por mbi gjitha kanë tendencën t'i mbijetojnë vdekjes. Dhe jepet kryesisht reagimi i shqiptarve kur gjenden përballë një fatkeqësie të madhe. Shqiptarët zakonisht, paktën ai sa mundohem t'i njoh, mundohen mos përballen me të keqen, mundohen t'i fshihen asaj. Dhe një nga mëkatet tona më të mëdha është pikërisht që e kemi të vështirë që ta perceptojmë që drama, tragedia është pjesë e jetës njerëzore, mes cilave dhe vdekja, po ne këtë duhet ta përballim duke e panë sy. Dhe kjo kujtesë e shkurtër her pas here na bën që të kthehemi nga mëkati në mëkat dhe ta rikthejmë historinë në mënyrë ciklike. Në qoftë se bashkë me mua do ta lexonit librin dhe do të bënit një udhtim të një shekulli përpara, ka përshtypjen se nuk do të gjenit asnjë ndryshim mes shqiptarit atërshëm e shqiptarin e sot. Në qoftë se do të hiknim në Tiranën e para një shekulli, do të gjejmë të njëjtin korrupsion moral, të njëjtin korrupsion financiar dhe të njëjtën dëshirë me vrah. Dhe po kështu do të gjejmë të njëjtën frikë për t'u përballur me të keqen. Pra në një farë mënyre, Tirana e një shekulli përpara është Tirana e ditëve të sotme. Ne me të vërtet kemi humbur identitetin tonë si qytet, kemi humbur rrugicat, kemi humbur shtëpit, kemi humbur gjithçka, po kemi akoma njerëzit, sepse ne jemi trashëgimtarë gjyshve tanë. Dhe në qofse sot sillemi ne keq me njëri tjetrin, në qofse ne sot sillemi keq me qytetin, në qofse ne sot nuk i duam tokën tonë, pra nuk e duam kombin tonë, jemi po aq më katar se ata që ishin para nesh, sepse ata na mësuan kështu. Pra në një farë mënyre, unë heq më njanë epizmin, heq më njanë patetizmin, dhe mundohem të zhvesh shqiptarin nga heroizmi. Dhe pikërisht, personazhet e mia janë të tilla. Unë kam kriju një lloj Sodome, që ja kam dhënë emrin Tiranë. Dhe si për kësaj Sodome, mund të ndali vetëm një njeri, ose një grup njerëzish, qoftë edhe i vogël, që e kanë mirë filli të drejtën e tyre dhe moralin me vete. Pra, unë nuk kam një lot, apo një lutfi, po unë kam disa për i tyre. Dhe në momentin që këta lot, apo lutfi, e zgjidhin mëkatin, gjenë forcën dalin për mbi, atëre edhe qyteti shpëton nga flama. Kjo është historia e metaforës, por libri nuk është kaq poetik, sepse nga gjithë ata që pam në shesh, unë jam poeti më skarco, duke llogarit edhe bulzat. Por ama, në përmjet një historie që krijohet brenda kësaj smundje, brenda një vrasje, brenda një perversionit madh që na ka përfshirë gjithve, unë mundohem t'i udhëheq drejt zgjidhjes mëkatit. A jam unë njeriu i përshtatshëm për ta bërë moralin? Këtë e di dhe vetë që nuk jam. Prandaj librin në fund fare, përfundimin, ja le lexuesit ta gjej. Unë zbuloj krimin, po nuk zbuloj moralin. Kjo e fjalët e mia të përgjithshme, pastaj nëse ka dikush për të ndërhyrë mund të më thotë, domethënë. Unë këto libra kam kënaqësi që t'ja lë bibliotekës Pejës me shumë dëshirë librat e mi, nëse do jetë në një që i ngjall kërshërin të shkoj ta lexoj. Pastaj me sa di unë edhe në librarit e Kosovës jam i pranishëm, ose mund të shfrytëzoni platformat online për ta marrë një nga librat e mi. Dhe do ishte nder i madh për mua nëse do harxhoni të kohë që ta lexonit. Akoma më nder nëse do gjeni të kohë dhe të reflektonit qoftë edhe duke e kritikuar librin, ëh. Se me lëvdata jam këtu deri këtu për arsyeën se nga që dalin televizor gjithë që më shohin përballë thonë je shumë i mirë. Përveçse e di që gjysmat nuk e mendojnë kështu. Për shkrimtarët në fakt është e vështirë që të flasin për veten edhe për librat e tyre, thon thjesht atë ndjesinë edhe çfarë kanë pasur për synim. Në fakt letërsia dhe romani
Besohet që nuk jam mjet predikues ose dhënës zgjidhjesh, por një refleksioni shqisës që ka përfitur autori. Në këto romanet të Tom Cookës, duke filluar nga libri Gurët e vetmis, pastaj Hidem i kaldron, Ora e lig, Tama, duket sikur në syrin e lexuesit kritik, po edhe të lexuesit zakonshëm. Katër librat janë të lidhur me njëri tjetrin, për shkak të strukturës të ndërtimit dhe personazheve që sillen tek njëri tjetri. Dhe Tom Cooke vetë autori është personazh edhe tek Flama, ku në atë murtajën që ka përfshirë qytetin me një lloj karroce të kohës të dikurshme, përpiqet të mbledhi kufomat ose edhe të smurët për t'i gjetur një zgjidhje. Të gjithë personazhet kanë simbolikën e shenjave të dy fishta, kumë të madhi ose një nga përcjellësit e mesazheve, se cili flet në gjuhën e vet, asnjëri nuk ndryshon në individualitet, po mbetet unik. Hyrje dhe dalje të shkurtanje është një tjetër personazh në të cilën njeri u shef dhimbje dhe rëzimin e jetës, e cila ka kapluar nga një rësirë në një moment caktuar të një rajoni, qyteti, si Tirana, që tash po thuaj se po humbet dhe po shduket në identitetet e saj të dikurshme dhe atër një nënzyrle të themi, ku shkrimtari shkëputet nga patetizmi dhe e bëm të rjedh historinë përmes një realizmi magjik që i përshtatet tërësisht në mënyrë të veçantë stilit të autorëve të kësaj letërsie që është krijuar dikur në ato vite, në të cilën dhe ngjarjet e romanit vendosen në vitet 1930. Personazhe që vinë me një botëkuptim të Europës nga Vjena dhe përballen me Tiranën, ku duhet të shërojnë të smurët, si rasti i mjekut, dhe është një përplasje botësh, e cila në fakt, disa lexues kanë menduar se është një libër ku një ngjarje e një krim duhet zbuluar, por jo. Është tronditja e madhe e qenieve humane të një qyteti, në një rajon, në një shtet, i cili sa po fillon të zhvillohet, e pret një rënje në errësirë, një humbje e madhe. Një personazh shumë interesant, që është guxim i madh të hysh në botën e historisë dhe t'i marrësh personazhet dhe t'i vendosësh në detërsi. Është Lumos Fëndo dhe vjen aty. Autori ose Enkeli ka ditur të thyej disa tabu dhe të hyjë në disa tema të paprekura të letërsisë shqipe, që është një copëz e historisë e cila sot, kur hym në histori, debatohet shumë, janë vite 30. Është kjo periudhë kur e gjithë bota përballet me diçka. Po çfarë kanë humbur këta njerëz? Të çlirohesh në letërsi dhe të jesh i sinqertë, të jesh larg paragjykimit dhe gjykimit politik, dhe të thuash të vërtetën është të mos pranosh kompromisin. Pra të mos pranosh kompromisin që të detyron të heshtësh në njerë. Kanë shkruar studiuesit, profesoresh Floresha Dado, akademike, ka bërë një studim të mirëfillt për romanet. Janë shprehur shkrimtarët, Mira Meksi, po ashtu dhe miqë lexuesit. Pa jo që më bën përshtypje mua është se si vim me këto tituj që janë kumë në vetë vete, Ora e lig, Flama, përveç dy librave të tjerë që janë Gurët e vetmis dhe Hidet mbi kaldrëm, si ke mundur personalisht, po flas me ti, të lesh veten ftohtë dhe të hysh në botën e personazheve për të tronditur krejt lexuesin? Ditë e djelë, ku i jeni këto pyetje? Se dhe pyetje e vështirë, tani duhet të vrasë mendjen.
Unë mundohem të marrë një distancë nga kalibrat e mi, nga personajet që në procesin e shkrimit. Unë normalisht e njohë mirë letërsinë, e kam studiu, kam njohë mirë gjuhën Shqipe. Lexoj, ma mirë mendja, pjesën dërmuese të shkrimtarëve shqiptarë, që ofshin të sotëm, që ofshin ata klasikë. Dhe në një farë mënyrë e di, jashtëzakonisht mirë që të shkruash në vetën e parë është gjëja më e vështirë që mund të bëjë një shkrimtar. Dhe me që unë i humbë betejë pa i nisur, si gjithë shqiptarët e tjerë, vendos shkruajmë në vetën e tretë. Dhe në këtë moment, kur filloj dhe nis procesin e rëfimit, mundohem të jem ai syri vëzhgus i gjithë atmosferës që unë krijoj. Kjo më jep lirinë që në të njëjtën kohë të fshihem, pra të përgjoj, po më jep edhe një lirinë në të njëjtën kohë që të vëzhgoj. Dhe kështu që është e vetmja mënyrë që unë ta zbuloj atë Tiranë dikushme, sepse unë nuk jam Highlander që jetoj në kohë të ndryshme, në bazë leximeve që kam bërë, por mbi gjitha në bazë edhe fantazisë time. Dhe ka momente që edhe vetë përhumbem në të, dhe ka dhe momente pastaj që edhe vetë duhet zbavitem në të. Kjo është arsyeja që me të vërtetë nuk kam emrin Tom Kuka si emër shkrimtari, por në të njëjtën kohë jam dhe personazhi Tom Kuka, sepse dua të shoh dhe si shkojnë ngjarjet duke qenë dhe aty vetë brenda protagonist, diku më shumë, diku më pak. Dhe në gjithë këtë lloj përshtjellimi mundohem të krijoj një lloj atmosfere, në një farë mënyre, çfarë bëjnë gjithë shkrimtarët. Shkrimtarët krijojnë botën e tyre, qytetin e tyre, rrugët e tyre, personazhet e tyre. Pra në një farë mënyre janë krijues, pra nuk po them se janë si Zoti, por për veprën e tyre janë të tillë. Dhe ju krijojnë dhe ju fusin pikërisht në atë botë. Pastaj ndjesia personale në momentin që ju e lexoni është krejtë e veçantë. Për shembull, po doja të shkëpusja një copë të vogël nga libri, jo për t'ju tregu se çfarë ka libri, jo për t'ju tregu subjektin, por për t'ju tregu atmosferën e librit. Tani, mendoni një gjë, unë jetoj në një qytet që është shumë e vështirë të zbulosh Tiranën e vjetër. Pra, unë nuk e kam fatin që ta zbuloj Tiranën e vjetër, sepse diku është ngritur Hotel Tirana, diku janë ngritur kulla, diku janë prishur rrugica, diku njerëzit janë ngrindur kaq shumë me njëri tjetrin sa ka ca rënoja, por nuk ka asgjë. Dhe i gjithë qytetin unë e ndërtoj në kokë. Dhe po ju përshkruaj një nga zonat e Tiranës si nuk ekziston më, por në cilën e kalojmë për ditë. Tirana e dikushme, para një shekulli, ka qenë shumë e lidhur me malësitë e veta. Dhe rruga e vërtetë e Tiranës, si ne na çonte drejt Gegnis, sepse Tirana është qytet geg, nuk është tosk. Dhe na çonte drejt Dibrës dhe pastaj vinim deri në Dardani, është një rrugë vjetër që na udhiste drejt Shën Gjergjit, Shën Gjinit dhe gjithë malësive që ne kemi. Pikërisht andej ne na vinin lëkura, na vinte qumshi, na vinte mishi, na vinte djathi, na vinte gjithçka. Dhe këta ku ndalonin? Ndalonin në pjesën fushore tek lumi i Tiranës, ku besoj se shumë prej jush e din, sepse ju ka qëllu me shku në Tiranë, ose me jetu atje, që quhet ura e tabakëve. Pra, ura e tabakëve ka qenë zemra e Tiranës në një farë mënyre. Dhe unë dua t'ju gjej pikërisht pjesën e urve të tabakëve. Por, fillimisht po ju tregoj tani që pikërisht e ura e tabakëve shkojnë personazhet e mi. Dhe njëri prej tyre është ai që ne kërkojmë. Pra, është njeriu që bën krimin, është njeriu që ne mendojmë që aty nis mëkati fillestar. Dhe zbulova shumë rastësisht në leximë që mund t'i bëni dhe edhe në shtypin e shkruar, unë kam qejf këto rubrikat e shëndetit, nuk e di lexoni a ju. Kam shumë frikë vdekja, prandaj i kam për merak, zbulova një bar që ishte shumë i veçantë që e përdorin ata përpara nesh, përpara shekujve. Pinte gjakun e Jeriqit. I shëronte lythat e këmbëve që i mbinin si kërpudha dhe pastaj i dhimbnin në shpirt. Jeriqet i gjente në pyll si topa gjëmbaç dhe i mbante në një qosht kopshties. Shtoheshin si gjithë brejtësit dhe kishin shumë gjakë. I varte prej këmbësh, kokë poshtë, dhe u apriste grykën me briskë,
para se të mblidheshin kutullaq. Kullonte në një enë gjakun veshtullor, pinte çdo mëngjes një lugë gjelle, çdo drekë një lugë çaj dhe çdo darkë një lugë kafeje. I jepte edhe asaj me zorë se lythat e mundonin. Ajo e pështynte, prandaj ai e rrihte paq. Goca nuk dinte djalë të qante. Nuk e kishte mësuar kush, por lëshonte ca kuisje të këputura, të cilat me të tyren u shkonin pas lodhve që venin rrëke nga ta sytë mëdhej, ta vitur ngjitur në të dy anët e hundës. Kjo ja shënonte edhe më shumë mërin ati burrit madh që ulte poturët dhe i kalte datën sakates. Përmbysej drejt e ndysheme, i zbrazur si kacek i shfryr dhe lëngonte mi dvjedhat e gjëmës mëkatit ti. Sak në këto qaste vasha nuk bzante. Heshte për t'ja shtuar edhe më shumë vojtjen, dhimbjen, zezonën. Zvaritej si kur përleshej me pendesen që e përfshinte tërin, por dikur fitonte. Ngrinte poturet dhe sulej për jashta për t'ja prerë grykën një iriqi dhe kulluar gjakun drejte në gojë. I përzijej dhe binte palinut shnal në Alivani. Mund të përmënde në të gdhirë shtërir gjatë e gjërë në rasët e gurve, kurse në zhgullin e shpinës, kërmint ja kishin marë me gjumë, pas i kishin pirë vesën në mëngjesit. Dita ere, rezja e djelit, si kur jepnin fuqi i viganit. Leviste gurë, rrokte shatin dhe mitë e tokën e oborit, shtinte në dhe e zhardhokte qepve dhe derte e ujët mbi to. Kur futej brënda, nuk e këthete kryet nga vajza, e cila sa e shinte, pësherëtinte ato copza tingush, që ati i dukej si kur e malkonin. Por atë nuk do të azin të haka se ditën e përzënata dhe atëherë bëhen punët e territ. Lythat e sëmbonin, sa e shkelte tokën për duronte. Besonte në Zotë, sa i e kishte dënuar me ca lytha që nuk i bënte fajde as i riqi, por ky ja punonte më keq kur vinte koha të erej dhe të psonte në qoftë largë. Faleminderit për leximin që unë si autore do të ta kisha zili për mirë. Sepse është kënaqësi e shfaq për atë që moderon kur shkrimtari është edhe njëri i kulturës, i medias edhe është i mësuar me gjithçka. Po është njëkohësisht privilegj që ne të kemi këtu. Unë personalisht ashtu si kolegët brenda Tiranës, përtej Tiranës, këtej Prishtinës, andaj Shkupit, jemi sinqerisht të gëzuar që të kemi si shkrimtar këtë vit në Bruxelles për çmimin e madh evropian të letërsisë. Ndoshta ti si autor e ke të thjeshtë dhe duke si diçka e zakonshme, po për ne është çështje krenarie sepse kultura është koka para politikës edhe dash zoti ke këmbën e mbarë, fillon ora e mirë për Tiranën e për Prishtinën për qënë pjesë e bashkimit e Europian. Profesor Shala kishte diçka për të thonë se po e ndjek me sy. Faleminderit, po, unë dërsa të jemi për bambus, jo të jemi krap, sepse ajo që më nëziti mua është kjo se spari duat juroj për qëmimin e problemet për letërsisë që keni fituar, sigurisht për pas një ashtu debatit dhe të thërshë, ashtu ditër në letërsi. Pra urime, urime, suksese të reja. E dyta është se unë kam lexuar këtë libër, po ajo që më kujtohet më shumë ka të bëjë me gjuhën që keni përdorur në librin Flama. Ne jemi mësuar të themi gjuha nuk ka gjuhë pa letërsi, nuk ka letërsi pa gjuhë. Dhe më thëmë, shkurt janë shkrimtarët ata që në pasurojnë gjuhën, dhe është gjuha ajo që u shërben shkrimtarëve, letrarëve, që ta thonë atë që duan ta thonë, të vartin mesazhin e tyre përmes gjuhës. Dhe kjo është evidente gjithandej, e gjejmë një specifik të romani Flama. Bile kur e marrë në mbroj faqet atje, jo në mbroj ka i lishoj faqet një roman interesant, i shkurtër, dhe thësha,
novela, thoshim më përpara, dhe në taket dhe formatin e novelës. Ska rëndësi kjo, shoh përdorimin e gjuhës të përmes personazheve. Sa personazhe kur flasin, atje flasin në gegnisht. Dhe më tha, e flasin edhe atë gjuhë të Tiranës, si la flitet të sot, e që ne nga Veriu ne i kemi menduar gjithër që Tirana është jo gegë, djetë, gjeografikisht, dhe në bas të ndarës dialektore, e takon Shqipërisë së mesme, përkatësisht gegrishtes jugore. Dhe mua më intereson, si ka arritur, ta bindësh vetën, që të përdorësh në roman, dhe më thamë tekstin, edhe gjuhën e frave, edhe përmes personazheve, ose edhe përmes gjuhës, ti karakterizosh edhe personazhe e caktuara, cilët flasin jo letrarë dhe ju e shkruani. Është gjë e rrallë, thaset një letërsinë tonë, sepse një vepër fillon dhe mbaron në një gjuhë, qoftë edhe të dialektit, qoftë edhe të elbasanishtës së dikushme që dolin nga Komisia Letrare e Shkodrës, qoftë e gjuhë që është përdojnë gjatë viteve të pavarësisë së Shqipërisë, që kemi të Fista, Kampeni, Migjeni, e tjere tjere, që është një gjuhë shumë pasur, dihet, po së përgjasë më shumë, kjo më të interesuar. Unë jam një student i gjuhës, një student që kam studiu gjuhën në Shqipe dhe normalisht i përkas një brezi që unë kam lindë pikërisht në atë kohë kërë u bë Kongresi i Drejtshkrimit në Tiranë dhe u vendosë standartizimi i gjuhës. Unë vetë jam qamë, pra jam toskë. Jam qamë si nga nana, si nga baba, nuk është se mund t'i shpëtoj do të saj. Asë kam asë të shirë ma dje t'i shpëtoj. Por unë jam rritë në Tiranë dhe normalisht unë nuk e shkruj do të qamërishtë dhe asë nuk e flasë. E njo, dhe më dhënë, veshë im është i thyër, sepse ka digju gjyshërit e këshume rralë. Por unë jam rritë në ambientin e Tiranës dhe jam rritë me dialektin e Tiranës. Pa di edhe kur flasë, normalisht ku nuk jam i shtrënguar që të respektoj standartin, bje letë në këtë loj nën dialektit të gegnishtës. Por, në momentin që ti fiton një loj lirie intelektuale dhe një loj lirie gjykimi, ti mund gjykosh edhe me atë që ka ndodhë për gjuhën Shqipe. Në shtetet fqinje, veçanërisht në vëndin përbal që kemi ne pra Italinë, ka një gjuhë të shtetit dhe një gjuhë të artit, letërsisë, të komunikimit, edhe të gazetarisë. Dhe gjuha e shtetit konsiderohet gjuha standarde. Ne kemi pas, deri përpara se bëj Kongresi i Drejtshkrimit, gjuha gege ka qenë gjuha shtetit. Gjitha dokumentet e shtetit ishin gegnisht. Pastaj për arsye pse qysh tek u vendos gjuha standarde. Por sikur më parë në Shqipëri, Kosovë e Gjetk, gjuha standarde është kthyer në imponim. Dhe imponimi i gjuhës standarde ka humbur disa forma të gjuhës tonë shqipe, ku më evidentja që ne e njohim gjithë është paskajore. Dhe gjithë kujtojnë që paskajore është vetëm e gegnishtes. Në fakt, qofse do ikim në Shqipërinë juglindore, pra do shkojmë Korçë, gjithë kanë paskajore. Korçarët thonë du me punu, nuk thonë po bëjmë një punoj, mëse shkova të punoj, kështu me radhë. Dhe pos kësaj, kjo lloj dhune u kthye në një lloj armiqësie ndaj fjalorit dhe leksikut tonë. Dhe çdo fjalë që vinte nga gegnishtja, konsideroi gati-gati armik. Dhe kaq të dhënë ishim ndaj përjashtimit të fjalëve, sa filluam t'i përdorim këto lloj fjalësh me duke i zëvendësuar me fjalë tuaja, me barbarizma. Dhe në gjithë këtë histori, unë jam munduar të rikthej paskajore, të shkruaj gjuhën që unë di të shkruaj, dhe personazhet
pa asnjë lloj droje ti përcaktoj në bazë të dialektit ose nën dialektit tyre, sepse kjo është identitare. Mustafa Grëbleshi nuk lexohet dot në toskrisht. Gjergj Fishta është marri të shkosh ta përkthesh në toskrisht. Dhe mbi gjitha është kriminale. Mitrush Kuteli nuk lexohet dot po e bëre keknisht. Dhe këto personalitete, duke përfshirë Azdrenin, Mjedën e tjera tjera, ishin kaq rahat me njëri tjetrin, sa mblidheshin te kafja Shkodrës duke fol dhe duke lëvru gjithë se cili dialekt në vetë. Atëre, kur etrit e letërsisë shqiptare nuk e kishin problem, pse duhet ta kem un problem? Pse duhet ta kem un problem kur lexoja Zem Shkrenin? Pse duhet ta kem un problem kur lexoja Lipodrimen? Dhe pse duhet të çmoj një poet tosk më shumë se sa një poet gek? Dhe pse një personazh tosk është gjithmonë pozitiv se sa një personazh gek? Atëre, un gjitha këto i lash më njëan dhe un thash, ne të përfaqësohemi në letërsinë time. Unë nuk bëj revolucion. Në letërsinë time, unë dua që nana ime qamërisht flasi qamërisht dhe dihima të flasi gjuhën e Tiranës. Kjo është e vetmja gjë. Dhe kjo, çfarë më ka bërë? Mua më ka bërë një gjë akoma të mirë. Unë kam fillu të ndjehem shkrimtar më i mirë, sepse jam më i lirë. Tani unë kam e hall tjetër. Që si do e bëj kur të filloj të shkruaj për Shkodrën? Se nuk shkruaj dot shkodranist. E kam gjetë edhe atë. Do ja jap tekstin Nikolin Gurakuqit dhe ai më shkruan në shkodranist. Dhe kështu që jam krejt në rregull. Që të flasun si moderatore nuk shkon fare pas përfundimit kaq të bukur të Tom Cookës, Tim Cookës, Kate Demi, që është me këto mesazhet njerëzisht i thellë, përveç se si shkrimtar. Në fakt është fat kur shkrimtari dhe njeriu janë i njëjta prerje, i njëjta përmbajtje. Një falënderim dhe privilegj për miqt që janë këtu, kolegët, për ndërsa në kujtesën tonë do mbahet mend edhe në arkiv që Tom Cooka, Ankel Demi, rrugëtimin e takimit me lexuesin publikun, auditoret, e ka nisur prej peje. Duhet t'i kaloj fjallën e verit për të vazhduar me agendën dhe besoj që do kemi kohë për të ndarë mendime të lira më vonë. Unë menëm të këshillit organizatero dhe të drejtorisë kulturës të njësë e sportit dhe një certifikatë për promovimin e librit Lama. A, të falenderoj shumë. Qeshe pjesë e jona, edhe së të që do t'jesh edhe ma të qe pjesë e jona. Janë këto gjëra pastaj që mua më bëjnë me qadu. Mirë, mos qaj se nuk kemi fatulet për lëpë, kështë që më ardhe fatu tje. Rof, shumë falenderoj.